Parisinde dediğim Union bu yari yemek kıpıra me video şok. Hiçbir şey ekran takır atmıyor şok une. Ağır parı hiçbir şey kanal parı şok. Şok mi sağır ne channel'in tem bu yer gaming TV. Çok seni tri banin subscribe like şok promotion video. Vanë që shpeshini shukë nga të li dram, like dhe fucker, që khirët ajo. Ta që kina merit me qëllë të në shukë. Shukë, në qëfë të dëni me dipë të në kluj multiplayer shukë, në kluj për shakë se më bloko shukë. Interneti nuk është shumë i fortë, të muanë në maturoni që a kina në VIP që a kina, ajo nuk është ashtë shumë i fortë. Unë e kam VIP, VIP e maj fortë të telekomit, amo nuk është shumë i fortë shukë. Së di pëse Kështë shoka natura burë shoka në Di marja shok Që shpeshini shok Radar Anglisht është radar A shqip është mapi e këna hek mapin Gold, në në aldo shok e ka gold Ok, shok, e le ta vazhdojmë. Minuta e 7, shok sa shpejt, 8. Kanë sekunda të janë, nuk janë minuta. Marcello, shok, mbroj t'i ka i për para. Ja, nuk kanë kam Marcello. Mest, shok. Nuk e shizdo dhe amin, shok. Gozë shuk Cristiano Ronaldo Shuk në qëse dëni me ditë Ronaldo ka i një ventut Ketë pëhona shuk se Ronaldo ka i një ventut A më dhë besoj që Na përlar me gjukun ka da se Ronaldo ka i një ventut Fale Messi, Messi, bravo 3-1, minutën e Ta shumë në cili minutë kine Në minutën e E një setet, ku, sa shpejt. Ma është gratia shok, ka me lit me të 5 metin me Francë në finale, ka me lit shok. Ku lujt gratia e fitoj e mujtë Anglin. Prefekte. Kornaj shok Në që vëtë dëni me di grafika E që ndryshe këtë Pam jem përshak se e këm bëtë të kërë në TV shok në televizor Vete këm bëtë shumë se shiet ma mirë golli shok Di Maria Cristiano Ronaldo Që kanë të bo mërë Qërë prap Një lujta Kaqë që gjë shok Nëjëse shok tash nuk dëllu kaqë Ta i dëlluem si kur më kam prime që shi lujnë e këtë A i të vazhëm tërë Di Maria Angel Di Maria Gol, Angelo Di Maria Të i shok Po se dëni mi pa emrat e letarve të mi shok është atje po shi e shok Jave, jave Reklama shok kam Ka me tje, ka po që shini ima të letarëve të mi Aga radarin që mapin e kum hek shok Buffon Abe Messi be Je ma shpejti qatë ka gjejt Abe Merë dhe mërë, që fajtë të bu
Gran Love, Gran Fai. Ah, Utah la vitam. Utah la vitam. Ok. Faccio quasi un minuto. Tendrei a Kipon, Messi. Prendremo Neymarin. Andrei a Granada, so. Ciò se non mi dice che io che le do ma fuori, io che so. Vi andò Granada con Messi, io che so per Sim, Ibrahimovic, Zlatan Ibrahimovic, ma Neymar Junior. Gli era, si ho con. Ronaldo, what the? Cristiano Ronaldo. So altri non convinto come che dire adesso che è so che è questo ne si so prefecca lui Messi e Ronaldo Ndull quindi Neymar e Zlatan Ibrahimovic Neymar il un Ibrahimovic Ibrahimovic si prepara Ibrahimovic nel primo di semi giorni cu Cornershock Nelly Shock Scoi Marcello ma tassi di Marcello a vacca sotto in effort cu e con palo di braccio Pogba Mir Popka Angel di Mario e Neymar che ne com Jones Zero Show Schelsen Show adesso che hanno fantato Celsius e cominciò fantato Celsius cioè Schelsa ne cambia il game in TV e cambia equip So, se ti video mi massimo se best like a show, divide the end of my dream, like with soccer show. So, se ti mi massimo se best like, so, divide the make it low. So, se non mi attere, divide the PUBG show, PUB mobile, ci con io. A mo ne cam veri sono in kinesi show, duan kinesi, in salone in kinesi show, e che ni mappi in shakadal, end of my league shakadal, ni mappi. In DC se mappi adesso non c'è in gioco scoiche in sala kinesi shock LK3x già 6 scocco c'è shock che una fitura 4 tebetti una fitura una domo un po' se una hackera ne se fotoni mi dici con bo si è come hackerat per me a se marchetti shock hai hackerat che to ta ustre buffoni in DC Camus full niche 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 Ich mehr essen kann man nicht zu tun Nee, seit ich kann mit Fun in my combo most time I can Ok, so So if you can put you ban in your life Ok, I'm leaving my manager city shop 10 minutes, I just make a minute, and I'm going to show you. So, if you want to leave a video, you can see the video, but I'm going to show you the video. If you want to see the video, you can see the video, and you can see the video, and you can see the video, and you can see the video. So, if you want to see, ban in the like, comment, and show you comment on this one, so you can see the video, and subscribe, so you can see the video. Put the video in the video, and tung tung.